e kompas një farë frige, po kur e kom bleu në këto, motorin e ka pas jashtëzakonisht të rujtën mirë. Pavarësisht se karoserinë, do të thonë trupin, e ka pas korozion, e ka pas do pika që ka pas nevojë me investu në atë. Këtu momentalisht në Gjako kom shku, mirë po në kom ardhë pi Londres e kom vëzit këto, kur jëmë këtu në 2006-ën, e kom vëzit pi Londres, jëmë në altë e motra në Austri, pi Austrisë kom ardhë tani këto, kështu që kjo distanca që kom vëzit me të mas larë këti. A ishte në risk në vetës, sepse me të vërtet pas ka qenë distancë gogja e largët? Me thonë drejten, e kom pas një farë frige, po kur e kom bleu në këto, motorin e ka pas jashtëzakonisht të rujtën mirë. Pavarësisht se karoserinë, do të thonë trupin, e ka pas korozion, e ka pas do pika që ka pas nevojë me investu në ato. Mirë po në aspektin mekanik, në vëzitje, kom pas fatin që e kom vëzitu në Londër edhe kom pas besimin ta. Edhe nuk kom pas asë një problem. Bilem ullëset që i ka pas, e këtu ja kom dru ullëset, i ka pas pak ma gjonas, të fabrikis që është, në kom qatë shumë trehashme, sa që nuk e kom një lodhjen. Cila është shpejtësia maksimale që tash e arrin me këtë BMW? Ma shumë se 100-110 nuk kom shku. Dhe mëse kjo është me mila, dhe më thonë cruising që i kom pas, ka qenë 80. Pa marrë që në motor i kom bo disa modifikime, po nuk e kom... Si me thonë, nuk e kom maltretuna, si i thojmë, në atë nivel që se thash nuk është, nuk isha pas dëshirë me dëmëtu, dhe pse motor ka qenë i restarum para 5-6 vite, dhe me thonë, komplet motorin e kemi hopë, ja kena ndru zdo gjatë që ka nevoj me bënë ta, edhe është i profundum, ka fuqim jaftë, mirë po tash modifikimet që përdu mi a bo, ajo regulon një gjatë, prishet një tjetër, e kështu është ajo, se problemi është edhe të pjestë. Që janë shumë të shtrajta apo nuk gjindën? Të dyjat ka pak. Momente që gjindën, brojnë të shtrajta. Kjo është ta. Po fatë mjësish dhe më thonë nga se kom jetu në Londër një pjesë madhe duhet mi marrë pi Londër, se do jenë do përshkak që është me volon kratë djathë, do gjona nuk ki qarë pa pashku mi marrë në Londër, se këtu nuk gjindën në Evropë. E në do pjesë tjera gjindën edhe në Evropë, kështë që është një gjatë që në grupi old-timerave këtë probleme kemi. Nina, të regom si old-timer e rekshtu që i ke favorit këto veturat. Të regom cilën vetur e kje të ndrave për me pas edhe për vete, ose qofta jo e vjetër, qofta jo moderne? E po të ndrave, gjithë më ka pëlqy Porsche-t, më kanë pëlqy shumë. Ato dhe ishtë ta me thonë në se, ku i shohin do Porsche-a rrugës i fotografan, po zakonisht do që jenë pak ma veçanta, jo këto, që ta është modelet e reja, përshodhët e kjo, nuk është që e fort për shok jo, prap e shok që e ka një dëshirë pak matë veçanta që nuk janë që i shuhim në atë përdiqme. Nin, të regom pak më te përse qka plerësën të një vetur kur është, qofta e vjetër ose moderna, si të bëm për vete ajo? Në fillem se një parë që më pëlqen është në gjyra, se ka adin kërë mas shumë t'i shetë zej, i shetë zeza e më pëlqen ma shumë i pas të kuqe, makinat, më pëlqen shumë. Edhe sa një parë që më pëlqen është edhe interjer që shekan, në që është vëlloni, që shënë këto ullëse që shënë, më pëlqen edhe të më shambull kër jebë gaz kërët shumë, adin që shë sa fuqi kanë, sa shpejtësi shkojnë, adin qëto ma tërheqin mas shumë t'i për makinat edhe djetrat edhe këto trejat. E keni ndo një plan me pas një vetur tjetër old-timer nëse ju vje kështu rast dhe mundësia, pëse jo? Po, qefje dhe mundësia e në dy gjonën për mëne që është që kësha pas që jetë mi pas, apo këtan, unë të kjerët e vjetra nuk është që është e duve të më BMW-në, më pëlqenë për shumë janë disa të lojet Mercedesave, dhe lojet Peugeot-jave, mi po kryësisht vitet e 70-a dhe 80-a e në që ato ku mendoj une që dizajni i makinave e ka rrjat atë kulmin e dizajnin në farë mënyre. Ta është me thonë qefi pse i duha ato është përshka kështë në ma kockë, jënë me vija drejta. Ta është kjerët e reja për i kina po jënë marrë rumullak, po kanë të farë vizatime pak ma, dhe me thonë, e që është i shijes time, po këtanë, po për shemull jënë Mercedesat, një loj Mercedesi 190, më ndej më kujtuat dy dojt e mi që i kam pas një Fiat 132, prapë që është i veçantë. E kështu, jënë disa adin që i kisha pas dëshirë mi pas, po kryesisht jënë të aty në viteve.